Shpesh herë ndodh që vajzat e ekranit të bëjnë ndjenjë me njëra tjetrën për sa I përket veshjes dhe jo vetëm. Së fundmi ishte rradha dy bukuroshave shqiptare, moderatores Einxheli dhe këngëtares Beatrixa. Mirë po këtë herë ato nuk bën ndjenjë në veshje, por në paruke. Edhe pse jashtë spektaklit, këtë look e riktheu Trixa. Duhet të rikthehemi pas në kohë se Einxheli vendosi e para gjatë një primi televiziv. Mirë po së fundi, të njëjtin look e pam sërish Einxheli, ne dim të themi se ju shkojnë shumë, por secila nga vajzat duket më bukur, nuk mund ta themi ne, por mund ta gjykoni vetë ju, duke komentuar më poshtë.